Uaj, raf pika, kush e ka dullapin këtu afër, si nuk e ven asnjëherë mirë. Jo, më e, Simja, më. Ua, më. E të prish krejtë. Ta mërë shefim te, bujmë kësë dikur s'kemi pasë. Arbana, në ngecë gjithmonë do dhapin dorë mua për fajnë e tjerëve. Po mishët ngecë në dorë, po shkove edhe e më qefe atë menteshë. Po, se thash, po do t'a gjej Arber, do t'a japi fajnë mua pastaj, se ja kam prish do dhapin atit. Apo, do dhapi Arberit ishte? Po. A i ngjitur? Po, i ngjitur po, edhe ra nana e Arber. Dhe thash t'a regulloj timin unë për vetën time, pastaj Arber tri me do dhapë të mbyllë. Arban, po gjithë si u rezullua, gjeja. Nga që kemi hapur shpesh, janë amortizuar pak edhe në njërë detyrojmë i shtymë. Se ngecin, jo. Se ngecin. Ato roba. Duhën vajisur. Detyrojmë i shtymë, ajo dëshira përsirë. Ngecin robat aty. Po si kam, si kam në ra ka ishfort, tu kam vrave të muna, se do lapë, si ka gjithë gjo. Arbana, urdra. Unë sem që ja falni, e divë për qarë arsye, për të vetëm e arsye që Benjada është sakatua nga kratë dhe ka këmë, mësarë kemi pas prova është plagë. Êshtë plagë, është kreta këmbët, nuk e di shalat del me këmbë me duar në regull që këtu të është copë. Kështu që gjënafë se ka bërën për të keshë. Edi, me qëta të vlaj matë ka vendosur që të marrë një masë ndaj Benjadës, dhe Benjada, e jam e mua të këdo majë surprizave. O, zotë na. Jo, jo, është një ide një, mju tavën i tavën i, po unë në në përzejnë fa. Surpriza. Beni, po? Ja ku jemi. Okay. Si që shikon të gjitha ato kuti, me po? Ato fjongo të bukura, po? Janë të gjitha kuti që kanë ëmbëlsira. Tortat më të mira në Tiranë janë aty. Dhe ti nuk do mund të hash asë njërën prej tyre. Jo, pëtadës. Të betohet. Ta është sa dinimi bukur, do aja mëllëcira, ta një ti prish do lafët ma shpesh. Jo. Vlaj madhë, kjo është dënimi që t'ka dhënë, që t'ja dërgosht të gjitha shokve t'i hanë. O, Arbano, nuk është... Dhe ti nuk do le... E di, është mizore. O, Zot, belle... Po shiko, ke budgetet dhe mund të bësh ëmbëlsirat e tua që nesë. Muan ti shikoj vetëm Arbana, këshu po shikoj, po që të shikoj, se unë hëngra njërën para emisionit ishte. Vetëm të shikoj qa po humbë. Ua, Arbana me pistakjo, si kam që puna. E di, lërës po më hajtë dhe mua ta shjema. Ua, sa ke... Shmi të regon. O, Zot, do si dhe ma mirë, gjuro, nuk du të boj më. Po du t'i kursej dhe ndo është të njësi banor, dinas kosë në japin. Dhe gjo, provojnë që i kështë e mirë mirë? Mund të provoj? E. Ua, Arbana, si nuk është e mirë kje. Kështë amorësira i me preferuar, ku visha në Shqipëri ishe, gjithmonë këte mersha. Me fërtej mund të hajë, nuk dënohëm prapë? Jo, jo, nuk dënohësh, jo, se nuk i them njerë ju. Nuk i them njerë, mamë. Do bëj pisë vustani, Arbana. Mund t'i ki tani? Ki dhe jam është atë? Këtë do t'aj vetë. Do t'aj vetë? Jo, për t'a përvuar ishte. Ki dhe jam është? Arbana është gjënafë se... Nuk është mirë si taj dikush tjetër, kupton me bërë në time. Ta maroj unë. Janë një skicinozi të brëndë, Arbana. Ne ta maroj unë, tjetër nuk do t'i prek fare. Të lo prometto, e. Okej, okej, okej. Mund t'i merë një pak më vona atër të gjithat, nërko këthemi në dhomën e ndënjës. Po. Eja. Sa të mira. Një dënim shumë i keqë. O, Zotë në rruj. O, Zotë në rruj. O, Zotë në rruj, nuk e di qëfar ke... Nuk e di qëfar për hum. O, Zotë në rruj nga dolapi. Ngele në sytë të kutia. Bele pak, të kodat me pistak, jo dolë që i me preferuar, dalirë.
Nuk mund të haj. Kanë angër gjithë të mërcira, paketë me mërcira, shumë e pistak. I pat? Po. Mendova se ishte publicitet, Arbana. Jo, jo, kanë parë edhe që fillove edhe pse nuk duhet të filloje. Mirë, besoj që Iliri do ma hedhi një syer pas herët e Benjada, që ta respektoj rregulloren. Iliri, të dua shumë. Ja, tregoj unë asaj. Banori im i preferuar. Po unë ta rregullova dollarin, më prapë dollarin. Ta ndryshojmë atë lojën tre vetë aty së. Mirë, duke ju lënë që joni e mbëlsirat, ju le gjithashtu takim sërish të premten. Kalof shi bukurie, na dëroni sa më shumë spektakel, natën e mirë të gjithëve. Natën. Lutem Vivian me shpinë. Falenderojm gjithashtu Arprin dhe Balinën, Palomën, Sabianin, Pipin dhe Arprin, dhe bashkë takohemi të premten. Kalof shi bukur sonte dhe zona tjetër. Natën e mirë. E, qojnë në tavolinë. Sa që do ashtë një denim më të kejsh, zemra. Një shka, kuptonë, si do boshtë një nomination tjetër unë. Po ma kejsh si s'ka, s'ka. Zemra, në more guarda. Njën sa ha me pistakja. Si se hanë ti. I, ti nuk jenë të rezi. Që nga bele pok, pas të qeri. Hajde, hajde, hajde. Ti nuk jenë të rezi. Unë këte, mund të mbaroj? Se se kuptova, du të haj unë këte. Jo, unë këte. Mirë një, mirë një, mirë atë e shilën e madhe. Të lejo, dhe. Po, se ka mangë, kush du të haj ti? Ka mund si? Mirë një gjitha, do provojmë gjithë nga gjitha, hajde, hajde. Ti marë gjitha? Po, po, gjitha, hajde. Ti marë unë, prit. Do i hapim, do i shrafi. E, në në linje dhe një për mua. Hajde, hajde. Hajde. Ta shim, më shumë rëzën, po ti hejsh nga dora, se sa ti mbaj. Në sekon. Me zi, kam. Arbana po dorpësojnë. Po nuk është mirë si një vajzë si peshon 50 kg, nuk të hajë. Unë do shnoshem.